Barem je zdrava životna sredina, na što bo zagадана 3 mjera zdaj. Barem je zdravstvo koje liči, a ne moj termin. Temne od sekojagov. Mnogumina naši sograđani nemaат sredstva za hrane i za grejenje. Prosečната plata pokriva polovina od osnovните potrebe. Kërkojmë pak për të jetuar, e jo për të mbijetuar. Kërkojmë shëndetësi e cila shëron, e jo termini që pengon. Izvršiteljite ni pisat na glavite. Strano vlade sa Makedonija. Barem je policija bo služba na građanite, a ne na vlasta. Nuk duama askush të vendosë për këtë të votoj. Cila do lufton kundër padrejtësisë dhe korrupsionit. Kërkojmë ndryshime. Ne mundeni më mirë. Ne vendosim. Bori protiv nepravdite i korupcijata. Bara me promeni. Može me podobro. Nije odlučuva me.